Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë të zonja dhe zotrin, nderimet tona edhe për Gent Pjetrin. E pse e thua në këtë formë? Nuk do ta them kështu, dakor, përshëndetje nga Gent Pjetri, miqtë dashur. Unë i vogël se një frikën, rizën trim për Republikën. Do flasim për Republikën sot, më pëlqen që e theksove në poezinë tënde të hapjes. Jo, e ka thënë ndjes pas të Arbnori. Ashtu, po. Ashtu po. Ndërkohë, miqtë dashur, do të flasim për rikthimin e Ramës në parlament. Si tu duk të rikthimi djeshëm i Ramës? Në kështë marrë malli, pak. Të kështë marrë malli, ne. Malli. Malli. Ne malli. Ne gjithmonë na merr malli. Unë sa kena zën malli. Do të largohemi nga droga, pra? Jo, nga droga, jo. Ishte batut për Ramën kjo, apo s'ka lidhje? Jo, ishte asesore. Jo, ishte asesore. S'ta mban të bësh kështu shakash me Ramën. Dua të shkojnë në shtëpi me dorën në xhepa. E vërtetë. Ndërkohë është rikthyer miqtë dashur Rama në parlament dhe në media. Po si u rikthye? Pse u rikthye? Pse i nxori opozitën jashtë ku ishte bosh salla. Dhe? Dhe shkoi aty. Dhe pse? Piu kafe. Edhe iku. Paq, ç'a do bëj? Po këtë po them pse erdhi. Pse u rikthye? Kjo është pyetja për ata që po na ndjekin në këtë moment nëpërmjet numrit të telefonit 069 27 22 27 2, miqtë dashur. Ta shohim telefonat në pas çto? Ha për ajër. Alo, mirëmëngjes. Jesi, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje ty edhe doktorit. Faleminderit. Po dha ti doktorit që aty prej kësaj opozicë, inshallah, i urej shëndet aty doktorit tjetër. Rama sot e këton jetën e ka hanë marrën e turbin me bukaj. A pra atë e kur flet, ata që i ka, se nuk flet, ti flet, ti thush, ashtë i poshtë, ashtë maskara, ashtë anti komtor, ashtë anti familje, aj i trashe qafa, aj turbin e hanë me bukaj. Oke. Po mi, pa shu hatë turbin me bukaj. Po e fatë të vret pak. Të vret që fatë krudo. Nuk hatë. Aj sot Shqipëri ashtë një sekt, ashtë një sekt për bënë që së mund të bënsh mosër kërken. E jashtë po, ashtë një e klenu me aja Eliza Spira, Spira Skanderbeu. Okay, aja okay, ashtë mundit edhe një taulan që myri e në Basonit, të dy kohëra i ka bashtaman për shtatë. Edhe nuk di njëri se ku me a filluas, ku me e maruas, Shqipnia me të vërtejës ka kakone ne me mërë. Por Shqipnisë ju kanë bënë se ata plakët e gjezat nizalizmë. Po sot gjdo plakë mund t'i shërësh, po dy plakë Shqipnisë nuk mund t'ja shërësh. Dy plakë që e kanë helmu edhe në gjakë komin shqiptarë. Unë kur në gjëj do njerës që flasin në telefon, ose do shofë, do analista, si unë du t'i bëj një kërkesë. Kemi shumë analista. Du t'i bëj kërkesë ati... Pranjarit tanë, se me bëmi të zonë e më në thone e ki shok, po unë për i thamë ati pranjarit televizorit, atë alban dhe dushin. Ja, po, që kemë, janë kemë në rullë të rajtë, dhëtë. Atë alban dhe dushin e batën hëzhin, që ose dhe në me në hekë, se në këtë televizor shuhim, dhe për ja të unë dhe dërëna për me hekë, se kur shuhesh një batën, bërshish ramen, dhe të shojsh një ata dëdësh me kroshin mërbur, që këtë një kua dhe leshin mërbur, jënë bo tënë me lesh me rilinin mërbur. Po pëse më një rëdjetë mërbur? Po të janë pa, ti e ke majtë në këtë formë, po përdo më majtë një rëdjetë barë. Që janë të analista mërë, që janë të analista mërë, që a dolin televizor, a thuj dhe të adin që dhe të i shëfë një popullit tonë mërë. Pa di mërë që ku ka shku Shqipëria mërë të shuhisht sëtë. Në e sërë gëmërë. Në prokë shqupin e të proshë, shuhisht sëtë analistë, me rëbazin e shuhisht sëtë, shuhisht si medjet ashtë për shteti katët, dhe media dhe tjetë opozit me gjithë dëllë shqivërisës që i egzistët në një shtetë. Kështu është parim, kështu është parim. Dhe media që jonë i opozit, po jonë i opozit edhe dojnë me në mëjtë popin në në fetat e ki kriminelli, kur sot kjo kriminell. Kur sot kjo kriminell ka shku edhe Amerikin e ka e sirë. Dhe ja, kur e pash në mërëm, të aj dhe defenziu, dhe pash në të pjenume dhe të ullë e akipjet, atë pashamurin, atë Liza Spira, s'ka në rëbën mërë. Po me që ke klash mërëm? Kështë misionaj? Unë të këtu se dë shofë një për në pëmë dy, edhe kriminina. Edhe Liza Spira s'ka në rëbën, edhe s'ka në rëbën e klenum. Pra që i bjerë Shqipnia, oj herë, osot, oj, i thiri ati doktorit, po edhe nëmë një tjuve, si ty si da ati doktor së të liberisht.
mas çdo rrugë, mas çdo ashtu lojë, çdo vend, mos talon me hyna për sidomos në për Tiranë atë kriminal. Dhe atëna se apave kur erdhi, i pashi që njerëzit. Si erdhi? Ti ngjeni do të marr pushën tani po. Si aja pula ramen pos bojës. Apo? E kuptoj, dakord. Faleminderit për telefonatën. Përshëndes. Rama në parlament e frikaca kryeministri më bandit që kam njohur o popull zgjoni sa nuk është vonë se po shkojmë drejt komunizmit. Zgjuar jemi më. Prandaj bëjmë mision mëngjesi që të bëjmë njerëzit. Ndërkohë miqtë dashur, mirëpresim telefonatat e tjera dhe mesazhe në 069 27 22 272. Rama ndër të tjera tha mbrëm, se shkoi ke te Fevzo. Te Fevzo. Po. Dhe se Fevzon kanë votuar shqiptarët për Por Fevzon? Po, po. Fevzon si ka dhënë votën shqiptarë që ti kërkoj llogarit kryeministrit. Seriozisht? Po, po. Nuk përdorim parlamentin, ne përdorim studion. Fevzon? Po. Po çfarë bëjnë atje? Do bëjmë deputet? Ndoshta. Kryeministri Edi Rama deklaron se nuk do pranoj kurrë ngritjen në një komision hetimor parlamentar lidhur me çështjen me Goni. Gal Rama tha se ky është një abuzim nga ana opozitës. Mos abuzo Genti. Po pse gjithmonë më ngut? Ti abuzon si natyrë. Ç'a natyrë? Abuzon. Me çfarë? Nuk ka me komisionin parlamentar. Un? Po. Po ti? Nuk ka. Un jam me qeverinë e Burg. Me kë? Qeverinë e Rratës. Nuk ka asnjë shans ta përdorin kuvendin për ta kthyer në një hapësirë manipulimi dhe propagande ekstreme pas ekstreme. Ekstreme. Thandër të tjera Rama. Ja kemi edhe pjesë nga intervista. Përse nuk e pranoni komisionin hetimor për çështën me Gonigal? Pyet Fevziu. Po. Për çfarë? Nuk kemi në pikën që unë pretendoj se ju merreni me trafik droge dhe unë hetoj. Po. Kjo ndodhte në kohën e diktaturës që unë ngre akuzën dhe pastaj kërkoshin provat. Kjo nuk ka për të ndodhur sepse ky është një abuzim ekstrem me çdo normë etike, me çdo normë të lirisë dhe të drejtave të njerëzit, me çdo normë të bashkëtesës institucionale. Ata kanë të drejtë që të besojnë që unë jam jo djali Kristaq Ramës, por djali Satanait. Njore. Këtë të drejtë ta mbajnë për vete. Wow. Edhe ata që ju besojnë ti vënë nga pas, por nuk kanë shans ta përdorin kuvendin. S'ke shkuar në kuvend fare. Nëse ta kryen një hapësirë manipulimi dhe propagande ekstreme pas një bazë. Mbi çfarë rregullore e refuzoni këtë komision, thotë Fevziu. Fevziu. Çdo gjë ka një cak, thotë. Ka një cak. Pra nuk do ta pranoni komisionin, thotë Fevziu? Nuk ka shanse. Kështu fliste, ndjes pas kudar. Zarathustra. Jo, Zarathustra tjetër, kudar Dvelça. Kudar Dvelça. Profesor estetike dhe etike. Kështu do të folur, domethënë. Ja, i fliste kështu, të lutam. Se ka një problem të madh, që ka një problem shumë të madh. Ma thoj ma bash. Ta pra, ma vash se ka që bje më flasë fare. E kuptoj. Bje t'jep gojën pasaj. Por jo, gojën jo. E po jo, pra tani. Vazhdojmë i telefonat tjetër, alojmë më gjësë. Mi më gjësë, urime për emisionin. Falinderit, më thoni zonjë. Uroj popullin Kosovar për 15 vjetorin, për flamurin që kanë... Kuqezi, për shumurin... Kuqezi, pa tjetër kuqezi. Dhe një dit i shala bëhe kuqezi gjithë Inshallah. Shqiptarët kudo që janë. Tani Rama, po Rama është një drogaxhi. Ai dëgjuat mbrëm si flistet e Fejziu. Ai ka ikur nga Meseleja, ai ishte një kriminal, ai ishte një ajdut. Ai ishte nuk e di, nuk di. Ai është pak mizantrop, po. Po, mua nuk më vjen keq se ai ishte kriminal, i ka të gjitha me vete dhe ne do t'i vemi në Surel. Po mua më vjen keq për ata mintë, që u futën dje, ata deputetët që kanë marrë votën e demokratëve, Ali Basha me shokë, që u futën brapa derës, edhe nuk ishin fityrë të dilin demokratëve për para, po u fshën si miu. Ja, ata janë, për ata më vjen keq mua. E di, pa ky... A di sa kena vjen neve, po? Gjitha gjera do t'i bëjë orbir, shprisni nga ky, yrtë gjitha gjerat, me spiropalje, me balaje, me shejtan, me të birë, ata janë gjithë kriminele atjerë birë. Ne nuk presim gjë nga ata, po ne presim, do më thënë, nuk ja falë ati Ali Bejajt me shokë që u futën, si minë nga dera nga mbrapë, dhe s'kishin fityrë, dhe dalë, të dilnin për para demokrave, këta janë që unë ka votuar për ata, edhe i kam djetë pasë. Pra ta me vjen keq mua, jo për kriminelin, asë duhet të di unë për kriminelin. Për mua ka qenë, është dhe do ngellet kriminelin Shqipërisë. E kuptojmë. E vjali kujt, edhe një për kujt.
diskuton, tani presim ne nga rrët e tjera, ma. Mirë, mirë, po. Dhe a i fejzua mbrëmë, dhe fejzua mbrëmë, i bënte sa pyetje, no. I bënte sa pyetje që nuk e di a i ashtë, a i unë e di sa a i është tamam, është i 90-ës, po ku di unë, asë andej, asë këtej, si me dy faqe i themin e dhe andeja. Po pse su doli të rinjve, demokratë, pse su doli dje, dje po e futi a i Sandri nga dera nga mbrapa, nga ajo, Teklani, po kjo është turma. Kjo është turma, i po tjetë kryeministër, a i delë balë për balë, mor, i njës, demokratëve, të gjithve me rasë, po a i s'ka fiturma, se të gjitha gjerat ja bënë Sali Berishës, po Sali Berisha ka qënë, është dhe do ngellet lider i këti populli. Dakor, falenderit për telefonatën. Sali Berisha do ta ngrej partin demokratike. Jore, bërë, s'ka marrua, bërë. E kuptoj. Dakor, zonë, falenderit për telefonatën. Shqiptarët, do kalim të i lajmi dosjes, janë kapur me 100 kg kokainë. Wow! Po së shky lajmi? Kush është lajmi? Lajmi është që i këshim shërë brënda djathit Parmigiano. Ku ka djath, ma? Parmigiano. Ku? Po mi të më dhe këta, mi që humbën kokainë, po humbën dhe djathin. Qa shi e ka djathit? Parmigiano? Parmigiano për 20.000 kilja. Që në 2012 nuk e kam provu për Parmigiano. Kësi idejnë që ashtë je ka se unë e kam maruar. Se të të rinë që po e flasim e dhe ndjeva e të ashtë salim të shtuar. E morë vesh, u lëngëzove me birë. Shivin qik foto, shivin qik foto që të rështimi këm foto. Edhe ata trafikantët i kanë kërkuar policisë italiane, burgun e pranojnë, drogën nuk e duan vetëm djathin. Djathin e si, djathin nuk të falim. Por nga ana tjetër, policia ka sekuestruar, kjo djath të është ngrënë tani më. Kush e ngrënë? Policët e se kush, dhe fatë aty. U mblodhë sakra korona unita pra djathin, ore. Bërnë bordë. Edhe Samia kanë menduar që kujtë do i shkote mëne e këtë djathin. Djathin është se gjysë për kiles drogës, i kile djath. E djathet dhe gjithë, njoni me biciklet Mifa, dilte gjithmonë mërët e një thes me rërë, biciklet Mifa, me kondra dhe karotet nga Greqi. Mërëtë dhe, silte dhe, mërëtë dhe, silte dhe, i tha doganje e tha njotha. E di që i gjo lufa, po më thuj qartë, qa dhe, mërë dhe, i bu dalti, nuk do të bëjë dhe. Tha ti e bu dalti, më shes biciklet dhe, po dalti. Dhe dhe unë do kësha shi djathin, me thëmë drejten. Djathin? Ku ta gjerë djathin? Dhe kësha bërë transportin e drogës, drogën në trafikantëve, djathin e... E sa pëtjetër, majni! Drogën e Skobari, djathin për vedhe. Dhe të përshpin. 100 kg kokainia sekuestrua në Italie, fshërë brënda djathit Parmigiano Reggiano, u zbulua nga forësat e financiare të torë... Policisë financiare, Guardia di Finanza. Qo, edhe ne duham të hamore, po të një. E cila ka kryer një operacion antidroge në gjithë Italinë, duke zbuluar tregtime së Piemonte, Torino, Asti, Lombardi, Veneto, Toskana, Sicili dhe Sardinia. Mashallah, thë gjithë Italia, thuj. Ka që ka Italia, nuk se kam gjerë më, se kam tempër. Vetëm Pulgjën së pas kam përmundur. Edhe Barin. 10 persona, 7 italian, 3 shqiptarë u arrestuan në kuadrë të këti operacioni. Mirë, quna. Si vepron të grupi, ata blinin sasi kokainu, thëse blinin sasi djathin. Ata blinin sasi të mëdha kokainu. Djathin nuk thithë, tërë. Ashtu si përshkon, vla... Edhe të rishë. Djathin e bardhë këtë. Pa hapë. Droga sekuestruar, nëse të shqitje me pakic, bëndë një 20 milion euro fitim. Ama i thasë djathë, së shenë gjemë më 20 milion euro. Qa e më për ne 20 milion euro? Nuk është është që di. Vazhdemi telefonat. Alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Flavio. Përshëndetje, zotëri. Mirë mëgjes, doktor. Mirë mëgjes. Ilir Venozi nga Korça. O, Ilir, përshëndetje, përshëndetje. Uroj njerë 50-vjetorin e pavarësisë të Kosovës. Bashkojme, bashkojme. Dhe uroj dhe Edi Ramën ropt kuti ketë që do parë... Në tani. Lej dhe shpisë. Shpia është e halë dhe sa titër. Në hep një koment tjetër, ti kemë interesantë komentet. Dhe gjo, vla. Tani, vazhdimi i kësaj komedie, ne tani, a ju, po talet në mënyrën më... Ore gjene ben, tashi ne, të para njërë, nuk do të tymë në zgjidhje me Edi Ramën kryeministër. Tashi në qovë se ne nga gjendje atymë me Edi Ramën kryeministër që themi, kësh ajtut, po të se ju në me ajtutin atere. Edhe paset o tashë si qanë këta që, ore nuk kam e këte, asë zgjidhje, asë zje. Ky nuk ikën më vla me votë, kjo është dhe thelbi. Tashi se do bem ne, jo kështë mund të themë që të duham, ne, kjo është e kotë. Ore, ikën me votë, ikën.
Ikën, me vot ikën. Po. Dakor. Nuk ikën me vot, thotë Ilir Vernozi. Mirë. Megjithatë do të gjetur një zgjidhje sidoqoftë. Vazhdojmë miq të dashur, përshëndesim zotrin, vazhdojmë me telefonat. Skandali me Gonigal Guerrero, thotë Edi Rama, politikani më i korruptuar për cilin kam dëgjuar. Jore. Është dashnore e tërbuar kjo. Ah, Alison Guerrero ishte dashura e Charles McGonigal, ka dhënë një intervistë për rrjetin televiziv amerikan One American News, përballë gazetares Caitlin Sinclair. Ajo ka shpjeguar se çfarë kishte shkruar në emailin që i dërgoi drejtuesve të FBI-s, ku kërkonte që tetonin për Charles McGonigal pas ndarjes nga ai. Kam shkruar çfarë dreqin po bën ai në Shqipëri duke i dhënë burimit e FBI-s kryeministit të atij vendi, kryeministit Trama. Po, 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 po. Pa. Po dhe ça gusë. Kjo pas ka marrë qaf. Po, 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 dhe ça gusë. A thonë se ishte e tërbuar, mbasën mund të ka qenë e tërbuar. Se s'ke bërti kështë gabimesh për femër. Kam për. Nuk e haroj erë në fundit. Ha? Më ra u keq. Ajo? Po. Si që të rëbër kesh me ndër fort. Pa, në po thëmë. Po, ra u më bërë me ndi. Si të gjush ke besa për femra, normal. Shiko. Në flasim më vonë, pas të dhe reklamave, se të... Ajo tha se në atë kohë hodhi në Twitter një foto të Charles McGonigal me Ramon, por e fshiu më pas. Në foto private? Charles me Ramon? Më duke se ka në një gjehtu. Mendoja se ata janë një vënd aliati NATO-s, ndjeja se ata po vinin të FBI të vëndë një që ti nimojmë për të çrënjosur korrupsionin, sa ore ne jemi në apo për këtë temë kjo. Por rezulton se Charles pasi lexon akt padin nuk kishte asnjë qëllim që të çrënjoste korrupsionin. Do të them, Edi Rama është ndoshta politikani më i korruptuar për cilin kam dëgjuar. Ndërkohë, sipas dokumenteve pyet gazetaria i ka bërë disa udhime në Shqipëri për të ndihmuar Ramën, përfshi dhe shtatorin e 17-s, ju ishit bashkë atëherë, po ishin dhe ai telefononte dhe dërgonte mesazhe për ditë. Edhe pse ky udhim ishte pikërisht në lidhje me FBI-n dhe misionin e tij, por kishte qëllimin jo zyrtare të ndihmonte Ramën, të sulmonte kundërshtarët dhe me Gonigal ishte shumë i përfshirë në këtë. Pyet gazetaria, e dini, nuk e di shtrirën e këtij implikimi, ajo do dalin nga gjykata, thotë Alison Guerrero. Vazhdo me telefonatën tjetër. Po, po. Me gjukatën me rrëndi. Se di shumë me në ta. Po. Urime për emisionin dhe... O, oh, falim. Po, pa të zuar ditë linjën e saj, të pesë në vjetë. Po, bashkohemi. Unë jetë të të Po. Kemi ka qko që bizetojme, rajme ato probleme me ndime, kur i thonë. Se a i liri korë që se tha një lafë, neve mbetëm duke ardhë në Tiranë e duke ardhë në Beratë. Një gjë nuk kuptoj. Po? Çdo gjë ka një fund, o Flavio. Okay. Si protesta, si revolta. Në qofë se ti e dëgjove di atë mostrën, atë pjellën e kuqë, atë bastardin. Për kë po thua? Për kë po thua? Po për kryeministrin të ndo, Flavio, për kë po thua? A ti me ndonë se unë do dëgjoja mbrëmë. Ne të emisioneve të mëgjesit të temi herë. Jo, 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 unë di gjolla të refevzim që si pëndë do të asë i pyetje. Pse? Asë i pyetje nuk i berje, Flavio. Qa pyetje i berje, refevzim? Se di gjolla më që ta di. Asë nuk i berje një pyetje. Ti berje një pyetje që i avlente. Ti thoshe vetëm si e arritja i bastard. Ata se pas, po ti të pas. Si e arritja i bastard. Ta qërë të dhenë, vetëm për rinin që ka ikur, për fëmi tanë që ka ikur, në për emigrime. E kuptojmë. Po ratë se kuqe, betët e kuqe. Do zoti mbuqe, mene doktorin a thonë e lahtë mirë për datën 2, kur tjetë ajo, interpellanca në Surel. Do i madhi zotë. Mundet. Të përshëndes, Flavio. Gjithashtu e përshëndesim me zotrin, ndërko, si u kapi shushtaraku shqiptar dhe partneri e ti në Spajnë, si përnartë një shpje bari. Po, si janë do shpje të bari? Nuk e dim, për zotin. Kam dëgjuar shumë, po... Edhe unë kam dëgjuar shumë, po si janë? Se... Di në inë, lafë në inë. Vedem, di që ka shumë lampa. Edhe shumë barë. Po, bari është për të ngrenat? Jo, është... Arshe... Mund të edhe ta ashtë, nëse si e mirë, po... Është aji që... Me Zevan. Okay. Ato janë. Ndërkohë, miq të dashur, Andi Bushati thotë kriminali që e priti në zyrë. Andi Bushati thotë se kryeministri Edi Rama duhet të ndihej krenar për faktin që priti në zyrë një nga zyrtarët më të lartë të FBI-s që ka ardhur ndonjëherë në vendin tonë. Po mirë. Ai u shpreh se Rama nuk e bëri publik takimin me McGonigal pasi e priti këtë të fundit si kriminal dhe e pagoi për të goditur kreun opozitës.
Nëse do presësh një zyrtar të FBI-s, ti duhet të shkrenar. Po. E nxjerr në Facebook. Këta mbjellin një pem dhe nxjerrin 10 foto në Facebook. Por e priti këtë zyrtar më të lartë FBI-s që ka shkelur ndonjëherë në Shqipëri, nuk e nxorrin në Facebook se e priti si kriminal, nuk e priti si zyrtar. Çfarë thua më? Po. Çfarë thua më? E priti për t'i dhënë paratë se duhet të hiqte qafë Bashën, kjo është marrëveshja e keqe e pisë të gjithë kësaj historie. Çfarë bëhet në këtë vend më? Çfarë bëhet në këtë vend më? Po ky është Maks më. Po ky është Emeri. Ta presim me telefonat? Po. Faleminderit. Çu them dom. Alo, mëngjes. Mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zotri. Nga t'ja fillojmë përpara. Nga Riktimi Ramës në parlament. Do të them që na kishte marrë malli, nuk e them dot. Mund ta thuash? Po. Shiko, unë do të them një gjë që ai vetë është apo bën sikur është. Që do të thotë, me të vend ai mendon që shqiptarët e duan atë, shqiptarët do po bën mirë ai, domethënë po usjell ekonominë, po usjell qetësinë, nuk e di domethënë. Për këtë gjë them, po bën apo është? A është a bën vetë nuk e di më thonë. Çi ke komplikuar? Maybe mos më thuaj maybe. Edhe tjetra. Një gjë që e kuptojmë, po bëjmë edhe ne sigurisht e kuptojmë. Të paktën grupi Ali Pashës. I Luli. Që do të thotë kjo. Çike këto pastirë. E gjithë kjo mesele, dhe më thonë, duke parë me të ndullit e punit që po ndole, është bërë për të dëmtuar partinë demokratike edhe kërësisht të Sali Berishën. Okay. Edi Rama kam përshkyben që është betuar që nga dajaku që ka ngren nga para disa viteve, ku t'i nga batëshiku, nuk e di, që në Sali Berishën do t'i ndaj gjërat maj më maj. Pak nësi ke ka për në si popull. Por, duke dëmtuar Sali Berishën, duke dëmtuar Partinë Demokratike... Dhe ti mendon që nga Inati Berishës në Shqipëri vidhe 1 miliard euro nga taksat e shqiptarëve çdo vit, ëh? Por Inati si më vjere... Do gja Inati, po, do gja Inati. 1 miliard euro, ëh? Në vit. Jedhja është gjithë tjetër, nuk ka lidhje me atë Sali Berishën. Zarun do me dorë. Kam përshtypjen që ai është betuar, domethënë, përderisa ka, domethënë ka lëvizur çdo gur në Evropë, në Amerikë, me spioner, me dreqin, me birin, vetëm për Sali Berishën. Edhe po të shikosh edhe në ratimin që po përdorin në kuvend apo në ritëm publike, është kjo që Sali Berishës nuk i takon më asgjë, as të firmos, as të flas, as të prezant. Kjo është pretendimi. Kjo është pretendimi, domethënë, edhe gjithë shpura e majt në këtë narrativ kanë shkuar, domethënë, që sigurisht Sali Berisha është e zeza e këtij kombi. Ja kuptoj. Që do thot, logjika e këtyre të grupit Ali Bashës është që Rama duhet të hequr, duhet luftuar, por ne nuk jemi me Berishën sepse është nën grada. Mirë, po e gjithë kjo lojë që po bëhet kundër Sali Berishës duke përdorur edhe këtë FBI-së tjetrën është për të dëmtuar Sali Berishën. Që do të thotë, dëmtohet Partia Demokratike, do të thonë sa janë me Partinë Demokratike, grupi Ali Bashës janë te ideja zyrtare e stadion, por nuk janë me Berishën, që e gjithë kjo loja e Ramës u bë për të dëmtuar Berishën e PD-n, por kanë nuk e kuptoj kanë, do të thonë. Do të thonë, akoma janë me mendjen që jemi PD-ja, por nuk jemi me Berishën. Edhe të bërësoja është që e kuptoj zotëri. Telefonuesit, domethënë që thon nuk bëhet ky vend ose u bën thirrje shqiptarëve ku ngriu në shqiptar po thënë në shqiptar. Por e ka vet a dalin a vin në përtor sheshe apo thjesht shojnë në televizor dhe bëjnë telefonata dhe u duket vetë kur janë demokrat, kur janë qytetar në gjeç, në përgjeçëm. Por nuk bëhet kështu mendoj unë, bëhet nuk bëhet duke thirrur në televizion në Facebook, bëhet duke bërë se cili shqiptar pjesën e vetë që i takon si qytetar nga parë, edhe kush është demokrat, edhe si demokrat në rastin e dytë. E kuptoj, dakor. Madje kam edhe një vërtetë edhe për këto gazetarët. Por ata janë qytetarë në rast parë apo janë të lidhur gazetarë edhe analista? Nuk e di, më thon drejtën. Domethënë nuk kam parë një njerëz publik që të marrë një nismë si qytetar ose thotë zërin aty ku duhet ta thotë dova. Jo vetëm në për studio si me ndër si skuthur në telefon flasim gjithë. Ja tre gjithë ditën e pyeta unë e me këtë do flas. Po kur shkoj ke shesh unë shoh 10 veta atje. Ç'është kjo punë?
Ma 10 javë. E kuptoj zotëri, dakord, ta vlerësoj. Ja 1000, ja 2000, por nuk është puna, domethënë, është puna përderisa jeta e qytetarëve preket në çdo aspekt. Absolutisht e drejtë, absolutisht e drejtë. Dakord, falenderoj për telefonatën. Ndërkohë, Viktimi Ramës në parlament mendoj se kthehet kur të dojë, si dojë, sepse ka sakrifikuar shumë për ta privatizuar sa për incineratorin e Krutjes, me që dy herë në muaj shkoi te shtëpia e gjyshërve në Vlorë, pazarin e zarzavateve e bëja gjithmonë në Krutje. Tani kur më nuk do blej, edhe sikur falas të janë zarzavatet e kontaminuara të Krutjes prej incineratorit krutian, sepse nuk duhet vuajë nga ndonjë gjendër kanceroze tashmë në moshën e tretë. Faleminderit për mesazhin. Ne do kalojmë në shkëputit vogël. Po. Ti justifikojmë që... Kemi reklama, vetëm. Kemi reklama, rikthehemi me një.